U tha se trathoi misin e tyre, PM ka diçka për t'i thënë Dax, pas vendosjes të Dax që të rikthehej sërish në Big Brother VIP, pati shumë aludime se si trathoi mikun e ngushtë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Madje kjo gjë u komentua bindshëm në rrjetet sociale. Së fundmi, PM ka bërë një postim në story ku tregon se Dax ka mbështetjen e tij. Biri jem të du shumë, I miss you too, po shihemi së shpeti, der në vdekje, jemi bashk, ka shkruar DJ PM për Daxin.